Mbështetje të dashur miq të Radio Kontakt nga unë Oriola dhe emisioni i përjafshëm Kontakt me Librin. E premtja si gjithnjë ju sugjeron të pasuroni bibliotekën tuaj me libra si një traditë e mirë që duhet përcuar edhe te brezat e rinj, duke e ushqyer tek ata dashurinë për leximin. Çdo javë kemi sjell për ju tituj interesant librash, botime të Institutit Aitë ndër vite. Me të ftuarit tan kemi folur mbi rëndësinë e këtyre librave dhe impaktin e tyre tek lexuesit. Madje disa prej këtyre veprave janë ribotuar disa herë dhe për shkak të kërkesave të shumta të vetë lexuesve. Sot do të risjellim një vepër me të cilën ju kam njohur edhe disa kohë më parë, por që do ta trajtojmë në një tjetër këndvështrim. Marrim shkas nga titulli i këtij libri për të treguar edhe një herë rëndësinë e arsimimit për një popull. Fuqia e arsimit është një nga çelësat e zhvillimit të një shoqërie të suksesshme që jep dobi të gjithë njerëzimit. Por sot duket sikur arsimi e ka humbur në fakt fuqinë e tij për të ndërtuar një shoqëri të dobishme dhe të drejtë. Vepra studimore e fuqia e arsimit e autorit Jeremy Hansel Thomas jep përgjigje shumë pikpyetjeve mbi rëndësinë e arsimit. Ky libër është botuar nga Instituti AITC në bashkëpunim me Qendrën për Studime të Avancuara në Bosnjë. Përkthimi i tij në gjuhën shqipe ishte më së domosdoshëm për kohën në cilën ne po jetojmë, ku po zhduket vlera e edukimit të individit në thelb dhe po jepet më shumë rëndësi diplomave fiktive, false pra dhe pa merit. Sot të ftuar në studio për të diskutuar rreth kësaj teme, kemi përgjegjësin e Departamentit të Edukimit në Institutin AITC, zotin Pëllumbja Upi, i cili është kujdesur personalisht që ky libër të jetë pjesë e bibliotekave të qendrave social-kulturore, të cilat mbështeten nga ky institut në disa qytete të vendit. Pëllum, faleminderit që pranove ftesën tonë për të qenë pjesë e këtij emisioni. Faleminderit edhe ju për ftesën. Fillimisht dy fjalë për aktivitetin edukues të këtyre qendrave dhe për rëndësinë e tyre për komunitetin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Me emrin e Allahut, të gjithëmshirshmit, të gjithëdijshmit, paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi edukatorin më të madh, profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe të gjithë ata të cilët ecin në rrugën e tij. Pikë së pari më lejoni që të shpreh një urim për të gjithë nxënësit të cilët dje kanë filluar dhe janë ulur në bankat e shkollës. Urojmë atyre suksese në rrugën e dijes dhe shpresojmë që të jetë një vit i mbar larg problemeve të cilat ne po jetojmë aktualisht. Lidhur me pyetjen tuaj sa i përket procesit në cilën ne ndodhemi në Institutin Shqiptar të Qytetërimit dhe Mendim Islam, mund të them se AITC ka një sër qëndrash social-kulturore në cilat ne mundohemi të jemi sa më pranë komunitetit, mundohemi që të jemi në shërbim të komunitetit dhe në shërbim të gjitha atyre të cilat kërkojnë dijen. Aktualisht kemi disa qëndra të cilat funksionojnë në zonat të ndryshme të Shqipërisë dhe po mundohemi që ato të jenë sa më funksionale dhe sa më pranë komunitetit dhe fëmijëve të këtyre zonave dhe më gjerë. Pikërisht ky libër që prej botimit të tij është shpërndar në disa kopje në këto qendra qendra social-kulturore të mbështetura nga AITC-ja. Cili ishte impakti i tyre dhe si u pritën nga këto fëmijë? Realisht ky është shpërndar jo vetëm në disa qendra, por edhe në disa shkolla të mesme, me cilat ne kemi komunikim, kemi bashkëpunim të ngushtë. Impakti ishte shumë pozitiv, u prit me shumë dashamirësi dhe mund të them që vërtet ishte një libër në cilën kanë përfituar nxënësit, kanë përfituar pjesëmarrësit e këtyre kurseve, por dhe ndoshta pse jo ta ribotojmë për të rishpërndarë sërish, sepse vërtet pati impakt shumë pozitiv. Pra, duhet thënë se është një libër vërtet jo shumë voluminoz, është një punim i shkurtuar, një studim prej rreth 40 faqesh, shumë i thjesht për t'u përfithur nga nxënësit, ndoshta edhe të moshës 15 vjeç e lartë, apo jo? Po, sigurisht kërkon një bagazh për të lexuar, sepse vërtet është libër i vogël, por është shumë domethënës. Nëse mund të lexojmë vetëm një shprehje të saj, arsimi është arma më e fuqishme, në cilën mund të ndryshosh, mund ta përdorësh për të ndryshuar botën. Pra, ne themi botën kemi fjalën tek brezat e rinj apo jo me ata? Shiko, ne vërtet po punojmë me brezat e rinj, po ata janë ardhmja. Ata janë ardhmja, sepse sikur se thatë ju më herët, jetojmë një kohë në cilën vërtet arsimi po lë shumë për të dëshiruar. Vërtet brezat e rinj po rriten me dëshirën për të marrë diploma, por nuk kanë rëndësi si merren ato diploma, janë
të merituara apo të pamerituara, por mjafton që të kesh një diplomë. Ndërsa në qovë se ke një diplomë të merituar dhe në qovë se ke një arsim i cili vlen është i dobishëm, atëherë ne ndryshojmë botën. Mm. Sepse në qovë se kem ndryshuar rinin, rinja është e ardhmja. Pikërisht kësaj i mëson edhe vetë autori. Sipas tij arsimimi në thelb është më shumë se thjesht një zhvillim, pasi dia nuk ka fund, por ai e ndërthur këtë dije me besimin në Zot si burim i pashtershëm i dijes. Si mund ta shpjegojmë ne këtë lidhje mes mësimit dhe besimit? Nga pikpamja e Islamit, ku qëndron rëndësia e arsimimit dhe edukimit? Sigurisht që dia nuk ka fund. Sigurisht që dia sado që shkenca ecën, sado që shkenca evolon, dia nuk ka fund, sepse po të kishte fund atëherë nuk do kishte më vlerë njerëzimi. Mm-hmm. Pra, i gjithdijshmi është Allahu Dhul Xhelal, Zoti i Madhërisëm. Dhe gjithçka që ne bëjmë, gjithçka që ne kërkojmë, gjithçka që ne arrijmë është në rrugën e dijes. Pra, është në kërkim të dijes dhe vetë Allahu Dhul Xhelal na ka nxitur. Men, po ta lexosh Kur'anin dhe besoj të gjithë e kemi lexuar apo një pjesë e madhe kanë lexuar, kanë parë që Zoti gjithësisë i gjithdijshmi nuk ka nisur me fjalën beso Kur'anin, por e ka nisur me fjalën lexo. Pra na thret në dije. Mm-hmm. Pra ne nuk kërkojmë një besimtar i cili vetëm beson, por kërkojmë një besimtar të ditur, një besimtar i cili është vërtet i dobishëm për shoqërinë. Mm-hmm. Qose do që ti jesh i dobishëm për shoqërinë, duhet të jesh i ditur. Po nuk qeve i ditur, le shumë për dëshiruar për atë komunitet në cilin ti jeton. Dhe vetë Zoti i gjithësisë sërish po them, ka thënë që trashëgimtarët e profetëve janë dietarët. Mm-hmm. Ata që i friksohen më shumë Zotit nuk janë besimtarët, por ata që janë të ditur. Pse? Sepse ti e ke njohur Zotin. Nëse ti je i ditur, e ke njohur Zotin. Ke njohur argumentet e Zotit. Zoti ka zbritur argumente dhe ne si zbulojmë ato argumente duke qenë të ditur dhe duke qenë të studiuar. Vetë profeti sallallahu alejhi wasallam na ka nxitur. Në kanë zitu, subhanallah, që do të lexosh vetë një thënie, do të mjaftoj për të rjetën, cila është, kërkoje diturin nga djepi dhe i në varë. Pra nga momenti që ke lindur, dhe deri sa do largosh nga kjo botë. As njerë mos tua që shiko se unë jam i vjetër, as njerë mos tua që unë jam vonë. Pse? As njerë nuk është vonë për çfarë? Për të kërkuar diturin. Për të kërkuar diturin, sepse sa më shumë kërkon dituri, sa më shumë përfiton dituri, sa më shumë je i ditur, atëherë jemi i dobishëm dhe i vlefshëm për të gjitha ato cilë të rrethojnë. Besoj se ky është edhe mesazh universal që i përcjellni dhe fëmijëve që ndjekin kurset e sigurisht, sigurisht që ashtu si thot Zoti, o Zot mashto diturinë. Mm. Pra, ne kur lutemi themi o Zot mashto diturinë. Dhe ky është edhe mesazhi në cilën ne punojmë apo ne i kemi hapur këto qendra dhe Institutin Shqiptar i Mendimit të Islam i mbështet këto qendra që fëmijët e këtyre zonave në cilat janë hapur këto qendra të jenë produktiv. Mm-hmm. Por qysh mund të jenë produktiv? Atëherë duke qenë të ditur. Duke qenë të ditur, duke qenë të dhënë mbas dijes, atëherë ata janë produktiv. Janë në shërbim të komunitetit, janë në shërbim të familjes tyre, por janë në shërbim të vetes tyre, sepse një njeri i paditur nuk mund të jetë i aftë për veten e tij dhe jo më për familjen e tij apo për komunitetin të cilën rrethon. Mm-hmm. Autori e ka ndërthurur fakte që i sjell në libër me porositë e Kuranit mbi rëndësinë e dijes për gjatë gjithë jetës, për të na kujtuar se gjithçka ka burimin tek Zoti ashtu siç e thatë edhe ju. Është ai që na jep mirësi, na jep dijen, dëshirën për të njohur botën, për të humbtuar edhe për ta përmirësuar veten. Konkretisht ku e shohim këtë? Në cilat ndoshta edhe ajete kuranore mund të na përmendësh diçka? Disa i përmendëm, por që nga momenti i krijimit Allahu Dhul Xhelal na thotë që o ju njerëz, ne ju kemi krijuar prej një femre dhe një mashkulli dhe ju kemi bërë popuj dhe fise për t'u dalluar. Mm-hmm. Pra, dhe dia nuk është e njëjtë, por njerëzit janë të ndarë, që si mund të themi të ndarë, janë si punë shkallares. Mm-hmm. Pra, dikush më pak i ditur, dikush më shumë i ditur, dhe dikush dietar, por sa do që tjetë dietar, me i ditur duhet dish që është Allahu Dhul Xhelal. Pra, ne kur kërkojmë që themi o Zot mashto diturin, nuk është e thënë që do bëhen të gjithë dietar. Profesi sallallahu alajhi wasallam thotë, bëhu dietar, pra bëhu njëri i ditur, mm-hmm. ose bëhu prej atyre që e nxënës dije, pra që kërkojnë diturinë. Dhe më pak nëse nuk ke mundësi që të bësh të nxënës dije, atëherë bëhu dashamirës ndaj dijes. Pra, që të treja kanë të bëjnë me njëra, pse o do jesh dietar që do u shërbesh të gjithëve, ose do jesh pra në kërkim të dijes, mm-hmm. dhe ai njeri i cili është në kërkim të dijes, do të dish që është në rrugën e Zotit. Mm-hmm. Pra që ti jesh në rrugën e Zotit do të thotë që ti jesh në rregull me Zotin tënd, ti jesh në rregull me shoqërinë që të rrethon, ti jesh në rregull me veten tënde. Dhe me pakta që mund të bësh, nëse nuk ke mundësi të bësh të dy të parat, atëherë bëu dashamirës ndaj dijes. Mm-hmm. Pse? Nëse bëj dashamirës ndaj dijes, atëherë do i nxitësh ata të cilët rrethojnë, fëmijët e tu, vëllezërit e tu, motrat e tu, nëse i moshuar nitë dhe mesat, të vazhdoj rrugën e dijes.
Sigurisht. Në libra autori mundohet që t'ia përgjigje edhe disa pyetjeve që lindin me të drejtë edhe sot. Konkretisht çfarë është arsimi dhe çfarë kërkon gjithë secili dhe shoqëria në tërësi për arsimit. Si mund t'ia japim ne një përgjigje kësaj pyetje? Çfarë është arsimi? Arsimi është ajo që thamë sipër, arma më e fuqishme në dorën e njerëzit. Pse? Për të ndryshuar nëse ndryshimin nga vetvetja. Nëse ti ke ndryshuar vetveten, do fillosh ndryshosh ata të cilët të rrethojnë dhe më pas do vazhdosh ndryshosh gjithçka. Por ndryshimi do ta nisësh nga vetvetja dhe që të nisë ndryshimi do të jesh i ditur. Pra, që të bësh i ditur duhet të arsimohesh. Dhe që të arsimohesh, duhet që të ndjekësh një shkollë, duhet të ndjekësh një kurs, pra duhet të ndjekësh rrugën e dijes. Dhe kjo është mënyra më e mirë. Dhe mënyra më e mirë tham është arsimimi. Pra, ndryshimi vjen me arsim. Nëse do që të ndryshosh, duhet të padyshim të arsimohesh. Dhe në fakt në këto 10 çështje që trajton autori në libër, na jep edhe disa këshilla rreth tyre dhe le të trajtojmë këto çështje me radhë. Arsimimi duhet të ketë fuqinë të dallojë dhe të vlerësojë shumë burime dhe shtresa të dijes njerëzore, pra të ndërthur teorinë me praktikën. Ku qëndron teoria, teoria dhe praktika? Mund të bëj një shembull të bukur nga ajo që ka për Kur'anin. Allahu dhul xhelal thotë inel ladhina amanu wa amilu. Pra, teorinë besimin e kanë shoqëruar me punë. Pra, nëse një njeri është i ditur, atëherë atë e vën në praktik. Pra, dietarët pse e kanë bërë dallimin? Sepse kanë zbuluar diçka, dhe si e kanë zbuluar? Sepse kanë qenë dobishëm për ata të cilët i rrethojnë. Pra, nuk kanë qenë thjesht e kam ditur këtë gjë dhe nuk e përhapim. Nëse do, kur ke një pasuri po ta shpenzosh, harxohet. Ndërsa diturin po ta shpërndash, ajo shtohet. Pra, është dallim, është ndryshim ndërmjet asaj që shpenzon dhe i jep përhap. Sa më shumë ta përhapësh diturinë, atëherë ajo aq më shumë shtohet dhe nuk paksohet. Një këshill tjetër, arsimi duhet të jap fuqinë për të zgjatur drejt qiellit, bashkëngjitur tokës dhe parajsës, mrekullisë së brendshme, me dashuri për Zotin dhe gjithçka që lëviz në faqe të dhëllt. Po, vetë ka thënë Zoti gjithësisë sërish thotë inna ma yakhshallaha min ibadi al-ulama. Ata që më së tepërmi i friksohen Zotit nga robrit e tij, janë dietarët. Pra, janë ata që janë më të diturit. Pse? Sepse kur je i ditur, siç thotë edhe Zoti, thotë, a nuk i shikojnë argumentet tona, a nuk mendojnë, a nuk meditojnë, a nuk logjikojnë. Pra, çdo gjë thret tek dia. Pra, nëse do që të zgjatësh drejt qiellit, atëherë duhet që të rritesh, duhet që të bësh i ditur. Dhe kjo është ajo që na thot autori që çdo do të arrish drejt qiellit, duhet të bëj sa më i ditur aq më pranë Zotit jetë. Arsimi thotë duhet të theksoj fuqinë ndër vepruese dhe të njohje së tjetrit, duke na bërë kështu që të pasurojmë dhe përmirësojmë veten tonë. Pra duke njohur të tjerët, ne pasurojmë dhe përmirësojmë veten. Si e njeh tjetrin? Nëpërmjet dijes. Sepse Zoti na ka bërë nga një femër dhe nga një mashkull, që është Ademi dhe bashkëshorti Havaja. Pra, për ardhin e kemi të njëjtë, dallimin e kemi të ndryshëm. Kemi dallime, por që ta njohim njëri tjetrin, duhet që të bashkëveprojmë, por duhet të jemi të arsimuar dhe të ditur që ta njohësh atë tjetrin, sepse gjak un gjak ti, lëkur un lëkur ti, sy un si ti, por ajo që na dallon është truri, mendja. Truri është mendja. Ajo çka ne bagazhin, pra është dia, është dia. Ajo që na dallon është dia. Arsimi duhet të ketë guximin që të bëj pyetje kërkuese, të shrënjos para gjykimet tona dhe t'i bëj ball indoktrinimit. Sigurisht. Sepse jo çdo gjë do ta marrësh shablon. Shablon. Siç e thon shablon. Pra jo çdo gjë do ta marrësh shablon. Por nëse do që ti të ecësh duhet të pyesësh, duhet të dhe ti jesh i turpshëm, qoftë edhe fëmia në klasë. Po ti shikosh ata fëmijë të cilët pyesin më shumë, interesohen më shumë, kërkojnë më shumë, ata edhe që arrin rezultate më të larta. Ai njeri që ishte ndrojtur, ai ma tha mësuesi, beson vetëm librit. Atëherë ai ka dashikuar që do eci, por jo ai sa do eci që kërkon dhe pyet dhe interesohet. Pra, këtë na thotë autori që jo çdo gjë ta marrim shablon. Prandaj thotë Allahu dhe xhelanet që thash më herët, që Zoti nuk thot thjesht beso, por kërko, studio, mëso, sepse po mësove do ecë, do kërkosh dhe muslimanët e parë arrit në aty ku ishin, vendosën bazë çdo gjë. Pse? Sepse mësuan. Nuk janë thjesht besuan dhe e lan me kaq, por mësuan, studiuan dhe arritën aty ku ishin. Pra nuk duhet të stepemi edhe përpara para gjykimeve, por të vazhdojmë mundësimet tona drejt asaj çka ne kërkojmë. Absolutisht. Arsimi duhet të ketë fuqinë e grumbullimit të një sërdiesh, t'i rendisë dëshmit dhe t'i bëj ballë mendimeve të njëanshme, të kushtëzuara dhe një përmasore.
Ka atë, pak lidhje me ato të parën, kam përshtypjen që po, përse, përse janë bibliotekat? Po. Përse janë bibliotekat? Pra, bibliotekat në të mëdha, po të shikojmë sot, thjesht grumbullojnë informacion, përse i grumbullojnë për dietarët, pra ata të cilët kërkojnë dijen. Në qoftë se ti thjesht e mëson këtë dhe nuk e grumbullon diku, që të vinë brezat pas ardhës, të cilët do ulumëntojnë, do kërkojnë, do studiojnë, atëherë kjo dijen e ka vlerë vetëm ne. Mm-hmm. Por e grumbullojmë dhe e vëmë në shërbim të gjithë atyre të cilët dhe të brezat të cilët janë pas ardhës. Pra grumbullimi i dijes për të përfituar ata të cilët do vinë mbas nesh, pasi ne kemi vënë në punë atë dije. Jo thjesht e kemi grumbulluar dhe nuk jemi më në punë. Pra, gjithsesi edhe ballafaqimi i mendimeve të ndryshme dhe jo nuk duhet bazohemi vetëm te mendimi i një studiusi apo një mendimtari, por duhet i ballafaqojmë mendimet e tyre për të arritur një konkluzion apo. Është logjike, pra kur ballafaqohen mendimet apo kur rrihen idet dhe kur rrihen mendimet, është më së normali që ne ecim në kërkimin e dijes. Duke qenë se ju keni gjithkohës kontakt me këta fëmijë, të cilët përveç dijeve që marrin në shkollë, sigurisht edhe aty i përmirësojnë dijet e tyre dhe i zgjerojnë dijet në aspektin edhe besimit, edhe të studimeve, dua të di se cilat janë disa nga mangësitë që ju mendoni dhe e shihni të arsyeshme që ti evidentoni, disa nga mangësitë dhe sfidat me cilat arsimi përballet në ditët e sotme. Atëre, sa i përket pyetjes së parë që për punën e fëmijëve, në cilën ne punojmë me ta. Ne në këto kurse apo në këto qendra nuk thjesht se mësojmë vetëm mesin, edukatën islame, por në këto kurse ka kurse të gjuhës angleze, mm-hmm. apo ka pas kurse të matematikës, apo kurse të lëndëve të cilat fëmijët i kanë kërkuar për të pasur një plotësim të atyre mangësive të cilat ata mund të kenë pasur në shkollë. Kemi pasur kurse rrobagjepsie për gratë dhe vajzat e zonat të cilat kanë qenë në ato zona në cilat shtrihen këto qendra social kulturore. Kurse ndoshta edhe të përshpejtuara për fëmijët që janë në këto provime të po, fundit. Po, prandaj po them, kurse të cilat fëmijët kanë kërkuar mm-hmm. për të plotësuar mangësitë të cilat ata mund të kenë pasur në shkollë. Si, dhe të gjitha këto ne i kemi ofruar mm-hmm. Për fëmijët e këtyre zonave, pse? Për të qenë sa më pranë komunitetit, sepse këto qendra janë në shërbim të sigurisht, të komunitetit dhe të atyre fëmijëve të cilat janë në ato zona. Tani, përsa o përket mangësive, mangësit normalisht ne jetojmë në Shqipëri dhe paka shumë të gjithë i dim ato mangësi. Neil Postman, si pas e citon dhe autorin në librin e ti, është një kritik i rëndësishëm social amerikan në fakt dhe ka theksuar me keqardhje mënyra se si shkolla sot nxit të mirat falco, të mirë qenies ekonomike dhe përdorimit të tyre. Një nga fuqit më jetësore të arsimit duhet jetë aftësia për të na përgatitur që të kundërshtojmë çdo lloj indoktrinimi, atë që e tha më lart. Por ai thotë se fëmijët sot pra janë duke mësuar gjëra të mirat falso, të mirëqenies ekonomike, janë bërë materialist dhe nuk janë më nuk humbtojnë më drejt shpirtërores. Pra, është e vërtet? Le të themi që është e vërtet sepse ne e cituam edhe më sipër për sa i përket diplomave. Pra, thjesht kërkojmë që të ecim pra të marrim diplomat më të mira, por pa i vënë një rëndësi sa duhet mësimit apo arsimimit që fëmia të jetë i ditur me ato të cilat mëson. Nuk ka thjesht rëndësi nota, sepse nëse ti do marrësh vetëm notën, do dalësh nesër në jetë dhe shikosh që kjo notë nuk ka vlerë kur ti përballesh me realitetin. Dhe sot realiteti është shumë i vështirë, pse? Sepse duhet të jesh shumë i aftë, shumë i ditur, shumë me bagazh të zgjeruar që të përballesh me jetën tonë të përditshme. Pasi çdo gjë, shkenca evolon, dijet evolojnë dhe nuk të me ka rëndësi ajo diploma, por më shumë ka rëndësi sa e ditur dhe sa i pasur je ti me bagazhin të cilën të ke mësuar gjatë shkollës. Dhe një pjesë e prindërve apo disa prindër më shumë i japin rëndësi kujt notës. Më shumë do të japësh rëndësi dijes. Nuk po them që nuk ka rëndësi nota, por do të japësh më shumë rëndësi dijes sepse do dalësh nesër në jetë dhe të shikojmë që jeta është shumë një sfidë për të gjithë. Sfidë për të gjithë. Është një sfidë për të gjithë. Dhe është një xhungël, e thon disa. Një xhungël me të cilën do përballesh, përballesh shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Pra duhet të jesh shumë i pasur me dije. Mm-hmm. Nuk mjafton thjesht nota. Të gjitha fushave sigurisht. Sa më gjerë po të paktën atë fushë në cilën ti kërkon që të jesh i aftë në të. Nuk ka rëndësi nota, nuk ka rëndësi të jesh çfarë note ke marrë dhe çfarë më shumë rëndësi ka sa i aftë dhe sa i aftësuar në dijen e cilat ti ke marrë.
Pra pas gjithë këtyre që tham, si ja shpjeguat ju këtyre fëmijëve gjatë shpërndarjes së këtij libri apo gjatë diskutimit rreth këtij libri rëndësinë e arsimimit dhe fuqinë e tij për përmirësimin e brezave që do të vinë? Në qoftë se duam ndryshojmë diçka në jetën tonë, ai është arsimi. Dhe fuqia e arsimit është e padiskutueshme për të gjithë fëmijët, por edhe për të gjithat të cilët kërkojnë që të përballen me jetën. Është edhe një thënie tek libri, të jesh një mualim nuk do të thotë. Pra, mualimi nuk është mësues mualim, por është edukator. Është dijeve, por edhe një murabi. Çfarë do të edukator, murabi, ha? Edukator. Ushqyes shpirtëror dhe është edukator. Pra, është ajo që than për profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk ka qenë thjesht një mësues, por ka qenë edukator. Ka qenë edukator sepse arriti që në një kohë të shkurtër, njerëz të cilët ishin sikurse e thot edhe vetë Zoti më halë që njerëz ishin pa ditur, të pashkolluar, më halë të parësimuar, arriti që i bëj njerëz të cilët Zoti gjithësisë i ka ngritur, i ka lartësuar me thënien e tij, duke thënë ishit brezi më i mirë në gjithë njerëzin. Pse? Sepse arritën që nga njerëz të pashkolluar, të paditur, të bëheshin njerëz më të shkolluar, më të ditur për kohën që ishin. Pra, duket se kemi nevojë të ngushtme për rigjallërimin e vërtetë të parimeve cilësore të përgjithshme përballë qasjeve të molisura, më shumë praktike sesa tërheqjet që burojnë nga nxitja drejt përmbushjes së objektivave të vendosura nga drejtuesit, që i kthejnë njerëzit në blerës të përkushtuar në shërbim të materializmit shkatrimtar, arritjes ekonomike të paqëndrueshme dhe të shkatrimeve mjedisore që po i shohim sot, e kësaj dite në mediat vizive dhe të shkruar. Gjithsesi unë ju falenderoj që ishit i pranishëm në studion ton. Faleminderit edhe që e keni bërë këtë libër pjesë të programeve tuaja edukuese në qendrat social kulturore dhe shpresojmë që edhe botimet në vazhdim të institutit AITC do të shërbejë mjaft mirë për pasurimin e bibliotekave të këtyre qendrave social kulturore. Edhe unë ju falenderoj për ftesën dhe ju uroj suksese në punën tuaj. Faleminderit Pëllumb, edhe jua sugjerojmë edhe një herë këtë libër, pasi duke pasur parasysh dhe situatën në cilën po jetojmë dhe e përzgjodhëm përsëri për të diskutuar për të edhe për shkak të shkollës, ashtu siç e tha edhe Pëllumbi, duke uruar edhe një herë të gjithë fëmijëve një vit të mbarë shkollor dhe duke insistuar edhe një herë se arsimi është ai i cili do të na sjell një brez më të mirë që do të ndryshojë, do të bëjë ndryshimet në këtë vend për cilin kemi shumë nevojë. Unë ju falenderoj edhe një herë për vëmendjen tuaj. Bashkë do të ridëgjohemi të premten e ardhshme.